Shpallur qeveria teknike e Greqisë me kryeministër Ioannis Sarmas, i cili ka kryer betimin pas ditën e sejntes. Një gjyqtar i lartë grek është ai që mori detyrën si kryeministër i përkohshëm përpara zgjedhjeve të reja që priten të mbahen muajin e ardhshëm pas një votimi jo përfundimtar të 21 majit. Ioannis Sarmas, kreu gjykatës së auditimit që monitoron financat publike, tashmë është betuar në krye të një qeverie të përkohshme, ndërsa pret zgjedhjet e ardhshme. Parlamenti do të mblidhet përkohësisht të dielën dhe do të shpërndahet të hënën kur të shpallen zyrtarisht zgjedhjet. Kryeministri në largim, Kyriakos Mitsotakis, ka bërthirje për zgjedhjet e reja që mbahen në 25 qershor, pasi siguroi triumfin më të madh elektoral të partisë së tij në vite të dielën e 21 majit, por me 5 vende më pak për të qenë në gjendje të prodhojë një qeveri një partiake. Ish kryeministri i majt, Alexis Tsipras, partia të cilit Siriza fitoi 71 vende nga 146 të Mitsotakis, gjithashtu refuzoi të formojë një koalicion dhe është zotuar të udhëheqë partinë e tij në betejën e ardhshme të zgjedhjeve. Sipas një ligji të ri zgjedhor që hyn në lojë në votimin e ardhshëm, fituesi mund të marrë një bonus deri në 50 vende, duke lehtësuar synimin për të siguruar të paktën 151 ligjvënës në parlamentin prej 300 deputetësh.